Veç po harrojmë një sen. Ka pas pandemi, mirë po në shtator, në shtator, po, shtator, në shtator ju shpërndo 10% mjetet Trustit. Në janar ka fitu. Okej, klima u kone marume, vëllai edhe dukat mi u pa qke populli, mi thonë, hajde që, ori, këtu pi jepi diamanta, ti kishin marrë diamantit e kishin votu Albin Kurti. Pra ti dush me bo punën qështu si opozit, që ai edhe pare me hi mi shket, më shpe mi thonë, që ku i ki parët, ti duhet me mujt ato, me pas garë, për ndryshe ki me nejt të jetën ty u kojt, jo vëllai shkep e 10%, jo vëllai shkep e 20%, se s'ka mi shkepa, po ata tjetë kanë shkep. Po i kanë fitu, ju në qenë konkurse me kanë 20.000 vende punë. Me shkep. Ky ka ardhur pushtet që paret e shtetit duhet me shku qytetarit ju reklama. A jena ty folur qysh me e mujt? A jena ty folur qysh me mujt asa parimore sa Albin Kurtit. Albin Kurtit ka kushtu qeverisë të Kosovës 1000 euro veç karburante. Me 5 xhipa ka shku e ka festu ditëlindjen Mitrovic. Me çmimin e derivatëve 1,80, komplet kabinete dhe deputet. Se s'del opozita m'ja boni krahasim. Njoftim zyrtar i një ministri. Ditëlindjen njerit. Po, në rregull, po mi kushtu qeverisë 4.000, 5.000 euro një udhëtim i kryeministrit dhe tash po flasum për meritokraci. Ka ardhur për mi balancu, për me rujt paret e shtetit, jo me zhvat. Ka ardhur me ma rrit millin, jo me mungu. Ka ardhur me ma rrit mirëqenien, jo me varfru. Ka ardhur me mi kthy, thojke ka me marr Gjermaninë recesioni ekonomik o të rrugë Gjermani. A beson tre aeroplana kanë ardhur prej Gjermanisë, dje me jetu në Kosovë pi jetesës më të mirë. O, për 700 vjet qështu se Po, në rregull. Po le ta di qytetari që çdo ditë është 200 milionë euro thotë që më japi këtë të jep. Qytetarit unë nuk i përzihem. Le ta voton. E kem provu s'po bëjke. O, jo, ti mundesh me provu s'o dush. Po le ta di qytetari që një votë e tij është 30% rritje energjetike. Një votë e tij është pa një djalë në familje se do t'i del jashtë. Një votë propagandë. Jo, propagandë. Jo, cilën propagandë? Apo do janë statistika o zotëri Rama ja, se je shkencëtar? A i beson ai të statistika? A i beson rritjen e çmimit? 6% e ke inflacionin zotëri Rama Boj. A e di çfarë do të thotë 6% inflacion? Kur kom thonë unë, inflacioni është smundje dhe në fund të vitit do ta kemi dy shifror inflacionin. Nëse shpërndohen 200 milion. Pse? Se ti s'ki prodhim. Tash do t'i shohim statistikat e hapjes biznesit edhe kush udhëheq. 1 deri në 8 punëtor janë 90% e hapjes biznesit. Kena met në pastiqeri edhe në furrat bukës. Harro.